diskutuar rreth kësaj ngjarje të rëndë. Ne do të zhvillojmë një intervistë në Skype me ekspertin e njohur të sigurisë Fatjon Softa. Përshëndetje zoti Softa. Përshëndetje dhe kënaqësi. Faleminderit. Atë besoj keni ndjekur dhe zhvillimet, një ngjarje vërtet e rëndë është goditur pra me breshëri Kalashnikovi, mbrëmjen e djeshme, godina e Top Channel dhe fatkeqësisht ka ndruar jetë një prej punonjësve të sigurisë Pal Kola, sërish një viktime pafajshme pas ngjarjes së Don Boskos. Përsëri tronditet siguria kombëtare, siguria publike, përsëri kemi vrasje dhe humbje jetet të njerëzve të pafajshëm. Por në ndryshim nga atentatet tjera, ky atentat nuk drejtohet midis grupeve me njëri tjetrin, po drejtohet më në fund ndaj një medie, një medie të pavarur, një stacioni kombëtar, dhe ky është një akt shumë i rëndë sepse ka dëmtuar dhe ka tronditur qetësinë dhe profesionalizmin dhe jetën e çdo gazetari dhe çdo media në këtë vend. Pra, më në fund goditet media dhe kjo është e trishtueshme. Prandaj zbulimi i këtij rasti i autorëve, po më shumë se autorëve, kush janë urdhëruesit e tyre dhe qëllimet e tyre, pse goditet media. Prandaj është një ngjarje jo vetëm që shprehim keqardhje ndaj viktimës së radhës pafajshmit, por shprehim shqetësimin për tronditjen e sigurisë dhe të pasigurisë që kanë sot jo vetëm qytetarët, po dhe media në veçanti. Ndërkohë, zoti Softa, duke parë dinamikën e ngjarjes, ky sulm nuk është se është bërë nga persona amator, duke parë dinamikën se si është goditur, ne kemi transmituar edhe pamjet, ngjarje që ka ndodhur natën. Është shumë e qartë, momenti i përdorimit të armës ka qenë drejt për drejt e goditja ndaj ndërtesës radio të televizionit Top Channel. Sepse shpërndarja e plumbave dhe goditja atyre, duke përfshirë katin e parë dhe katin e dytë, tregon shumë qartë që goditja ka qenë ndaj zyrave apo institucionit të vetë të Top Channel. Viktima, apo e quajmë punojësi i sigurisë, ka qenë rastësor në atë ambient, sikurse kanë qenë rastësor dhe banakerët, kamarierët në vendet ku ata kanë goditur dhe kanë pasur objektivin e tyre. Pra janë goditur një furgon, janë goditur ato hekurat dhe goditur struktura. Pra pjesë struktura e radio e televizionit të Top Channel. Patjetër qëllimi ka qenë i qartë, pista të ndryshme që mund të hetohen, duke filluar që nga emisioni investigativ që ato kanë në fiksi, apo Big Brother, apo vetë linja editoriale e tyre, apo në tërsi media, apo nëse ne ka pasur, me qenë se shkollur shumë për një transakcion të mundshëm të vetë Top Channel, nuk e di sa qëndron apo jo, dhe mund të ketë në një pjesë tjetër. Me qëta të do jenë organet që do të ngrejnë pistat, dhe do të shikojnë këta jo vetëm si një sulm kriminal, jo vetëm si një atentat, po unë do të quaj këta një akt terrorist. Janë indicje këto, djegje e makinës, tip Range Rover, këta herë ndryshe nga ngjarjet e tjera që kemi parë, është djegur në Golem, se zakonisht digjet në pjesën tjetër. Po të pak të dhënat e para, apo nga ato që qarkullojnë, ky mjet me sa di është vjedhur në zonën e Shkodrës, dhe largimi i tij në drejtim të zonës më të mundshme për t'u larguar, ka qenë ajo pjesa e zonës Kavajës, aty është bërë djegje e mjetit. Po me sa ka dhënat e para, nuk është një djegje plot, gjë që mund t'japi mundësinë për gjetur gjurmë të mundshme që mund të lehtësojnë gjetjen e autorëve. Sepse gjetja e autorëve patjetër do të zbardhë pastaj qartë sulmin, qëllimet e sulmit, kush janë pas sulmit dhe çfarë kanë dashur të arrinë me këtë sulm. Por sido që të vijë është një ngjarje e rëndë e cila do t'i kapërcejë edhe kufijtë e Shqipërisë, sepse po flasim për medien e lirë dhe sulmin ndaj saj. Por ajo që bën përshtypje zoti Softa, ju e cekët pak në krye të herës. Nuk këtë herë, pra kohët e fundit nuk kemi më përplasje mes bandave, por duket se ata cilët e psojnë janë njerëz pafajshëm, duke u nisur dhe nga rasti në Don Bosco. Në shumicën e rasteve janë njerëz pafajshëm. Rasti Don Boscos dhe raste tjera, përsëri Don Bosco 1, Don Bosco 2, përsëri kemi rastin e kamarierit apo të kamarierës. Apo në vendet të tjera ku janë qelluar dhe janë viktimat njerëzit e rastësor. Pra ato që janë ke vendi punës, ishte kamarierja, rasti i dytë i fundit është punojësi sigurisë ishte në kabinën e tij të ruajtjes, kështu me radhë. Pra, gjithmonë viktima janë të pafajshme, ato që janë ke vendi punës, apo ato që janë kalimtarë. Kemi pasur reagime në fakt të krerëve të institucioneve, të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës,
që organet ligjzbatuese duhet të reagojnë, të vënë para drejtësisë autorët, ka reaguar edhe ministri i Brendshëm zoti Bledi Çuçish. Si shikoni këto reagime apo janë thjesht në kuadër të reagime të cilat bëhen gjithmonë nga kretë e institucioneve apo edhe drejtues të partive politike? Në ndryshim nga raste të tjera, ky rast mori më shumë reagim nga presidenti, kryeministri, ministri, ambasada, tëra mediat në tërësi, por fakti është për shkak të rëndësisë së objektit dhe për shkak të rëndësisë së medias në këtë vend. Pra nëse kemi pasur raste të kësaj natyre të ngjashme, të cilët kanë qenë midis grupeve dhe prapë kemi pasur viktima, nuk ka qenë kaq i madh dhe kaq i gjerë reagimi sa është në këtë moment. Për shkak të ndjeshmërisë që ka, sepse po pogoditet një nga pushtetet në këtë vend. Ai që ne themi pushteti i medias, pushteti i lirë. Dhe kjo është një ngjarje e cila do ketë dhe reagime jashtë kufive të Shqipërisë edhe nga institucionet të një niveli të lartë zyrtar. Prandaj zbardhja e saj është shumë e rëndësishme sepse është një kampanë alarmi ndaj ngjarjeve të tjera në këtë vend. Çfarë do presim më? Pra goditen grupet mes njëri tjetrit, vriten njerëz pafajshëm, po goditet media, pastaj bie të goditen dhe institucione apo njerëz të cilët përfaqësojnë po themi institucionet më të larta të këtij vendi. Prandaj lufta ndaj krimit dhe kriminalitetit është një prioritet, nuk është vetëm siguria publike e cënuar, por është pasiguria që i vjen ndaj institucioneve dhe pushteteve në këtë vend. Duke u nisur nga ngjarjet e fundit, por dhe rasti i djeshëm në Top Channel, mund të themi që është cënuar siguria në vend? Siguria ka kohë që është cënuar. Tregon dhe njëherë që kemi element të pasigurisë dhe institucionet ligjzbatuese, veçantitë e timit, apo të parandalimit që e kanë për detyrë, nuk kanë funksionuar. Kemi të njëjtat skema, çuditërisht kemi të njëjtat skema, dhe themi të njëjtat gjëra. Pra mjetet që vjedhen, çdo mjet që vjedhet, është i përgatitur jo për të rëmbyer pronë private, po për të bërë gati atentatin radhës. Armët vazhdojnë të jenë kalashnikovët në përdorim dhe të disponushëm për veprime kriminale dhe atentate. Mungesa e kamerave dhe kontrolleve të akseve të rrugës dhe vendeve kryesore të rrugëve kryesore vazhdon të jetë një problem, sepse nuk evidentohen ngjarjet dhe problemet që kemi. Nuk funksionojnë sistemet e bllokimit të qytetit. Daljet, hyri-daljet, autostradat janë të pakontrolluara. Nuk ka mjete, po themi që në një rast të një situatë si kjo, të kishin bllokim në rrugëve apo të ndiqeshin mjetit të cilët kishte bërë një atentat. Ka qenë transmituar dhe live gjatë kohës që ishte Big Brother, është thënë dhe brenda shtëpisë së tyre që shko u dëgjua një kalashnikov. Pra edhe në transmitim live është dëgjuar arma që është qëlluar. Pra nuk kemi bllokim, nuk funksionojnë komisariatet, nuk funksionojnë kontrolli i akseve kryesore. Vazhdojmë të vim nga një ngjarje ke tjetra dhe distancat janë të shkurtra. Nuk është se kanë kaluar një vit apo dy vjet. Sapo kemi ndalë nga ngjarja e Don Boskos. Kemi përsëritur të njëjtën ngjarje, e njëjta skemë të atentateve. Dhe këto skema vazhdojnë të jenë aq të rrezikshme dhe aq produktive në sensin e botës krimit. Pra, fuqia, le të themi, në thonjza, parandaluese e policisë, duket se nuk është e duhura. Ju cekët pak dhe përmendët se shumë pra nga këto akte që ndodhin më herët bëhen nëpërmjet makinave të vjedhura. Do shta këtu duhet jetë reagimi i parë i policisë për të arritur për të parandaluar ngjarje të tilla. Të mos e konsiderojmë vjedhjen e një mjeti, vjedhjen e një prane private, por ta konsiderojmë atentatin e radhës. Sepse gjitha mjetet janë përdorur vetëm për atentatet. Nuk kemi vjedhje të makinave, të cilët janë përdorur dikur për t'i marrë dhe për t'i copëzuar dhe për t'i bërë pjesë këmbimi, apo për t'i përdorur pastaj për qëllime private. Jo, janë për atentate. Çdo mjet i vjedhur është përgatitur për atentat. Prandaj lufta ndaj identifikimit të mjeteve në rrugë, lufta për të kontrolluar zonën në momentin që është bërë vjedhje një mjeti dhe për të qenë kontroll i rrëfë në gjithë territorin, qoftë edhe për një mjet, sepse është atentati i radhës. Pa përfshirë pastaj, themi armët, që është një problem i madh i jashtëzakonshëm, që armët e 97-s apo armët të tjera, të cilët janë në duar të grupeve kriminale përdoren për këto atentate. Mirë, zoti Softa, unë ju falenderoj për të gjitha këto informacione dhe sigurisht për opinionin që dhatë. Faleminderit.